Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë. Kishe diçka akoja para se t'jap fjalën profesorit? Faleminderit profesorin që më dha leje 2 minuta nga minutazhi i tij. Domthon, shiko Denis, politika nuk është një sport shumë kaq popullor që mund të merret cili do të. Dhe natyrisht nuk është aq i kuptueshëm cili do. Problemi është pak më thellë dhe më i vështirë, dhe prandaj politika është e mirë dhe e keqja çdo vendi, sepse në fund fundit nuk ka tjetër gjë që mund ta qeverisë një vend përveç politikës. Po. Qeveri tranzitore, po. Në Shqipëri e kanë marrë qafshi për gjithmonë. Dhe nëse ne referohemi Greqisë kapitaliste, bëjmë një gafë shumë të madhe, sepse në Greqi qeveria e Ciprasit, që vazhdon sot e kësaj vjet, nuk është qeveri tranzitore. 5 vjet është. Do para Ciprasit pa, nëse ne quajmë qeveri, nëse ne quajmë qeveri tranzitore, qeveri 5 vjeçare, atëherë kemi don kemi probleme, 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 kemi infantilizmi politik, pra nuk është shkolla e të mëshë politikë. Së dyti, edhe përse përket problematikave, edhe përse përket, të lutem, ka mundësi përse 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 për ta çuar vendin në kaos dhe në shkatërim. Nga pamja ekonomike dhe Shqipëria shumë e ndjeshme këtë, me një ekonomi shumë brishtë që ka dhe problematika të tjera, ashtu edhe për sa i përket deficiteve problematikave të demokracisë funksionale. Në raport me funksionimin e institucioneve dhe në raport me gjithë reaksionin zinxhir që ndodh në shoqëri dhe në ekonomi, kur ka qeveri të tilla të cilat janë qeveri që dinë dhe vetë janë aq përkohshme sa nuk bëjnë asnjë punë. Okej, okay, mirë, se të kalojmë tek modalitetet e dialogut. Profesor Milo, do doja, unë e bëra pak intrigën, po e bëj prap. Pra, supozojmë që majoranca do të rriqet për datën, fal edhe këshillës që do japin ndërkombëtarët nesër, po e supozojmë. Nga çfarë do të rriqet opozita se tani datën të rriqesh, kërkon dhe kryeministri, pra çfarë do lëshoj opozita në një marrëveshje me majorancën? Pra, a mund të rriqet opozita nga kërkesa për largimin e Ramës? Keni drejtë të shtroni këtë pyetje dhe është një pyetje normale, që nëse ka një dialog, pa tjetër dialogu do të prodhoj një kompromis, se ndryshe s'ka pse të ulen palët në dialog, në qofë se ata do të vazhdojnë që të qëndrojnë fort në logoret e tyre ekstremiste, si që janë reshtuar tani të dy palët në Shqipëri. Dialog, qofte edhe nga origjina e fjales, do të thotë që janë dy veta që bashkëbisedojnë. Dhe kompromisi pa tjetër kërkon që palët të tërhiqen nga pozicionet ekstremiste që kanë për të arritur në mes të rrugës, dhe ky është kompromisi, ku dy palët do të tërhiqen. Unë mendoj që opozita pa tjetër që do të tërhiqet edhe ajo nga pozicionet ekstremiste që ka marë, ashtu si mendoj që është kërkesa për Ramën, pra që ti themi hapur gjëra. Po, për shembull, unë nuk do ta quaja të mbështetur fort që të këmbëngulet për dorëheqjen e Zotit Rama si kusht për të bërë dialogun. Pse? E pare punës, pavarësisht nga pretendimet që ka opozita, pavarësisht nga 1001 arsye që mund të ketë ajo apo të tjerë për këtë qeverisje. Tani, ky është një kryeministër i zgjedhur me vullnetin e atyre shqiptarëve që e kanë votuar dhe që është zgjedhur përmes parlamentit. Kështu që mund të mos kërkohet kjo si një shenjë kompromisi për të marrë ndryshimin e datës së zgjedhjeve dhe një numër reformash që duhen bërë me ndryshime e kushtetuese dhe me ndryshimin e sistemit. Rama mund të rri si kryeministër dhe mund të autorizohet dikush tjetër që t'i bëjë negociatat. Ose Rama mund të dorëhiqet si kryeministër dhe prap ai është në cilësinë e tij si kryetari i Partisë Socialiste që të udhëheqë dialogun nga ana e partisë vetë. Pra, mënyra se si do shkohet në dialog është një kusht para prak, ose që quhet para negocim. Iliri më kupton mua, se negocimi është një proces që ka disa faza.
Dhe faza e parë e një negocimi diplomatik, po ai çdo lloj negocimi dhe politik, është ai që quhet faza fillestare para negociuese, ku palët bien dakord vendin ku do takohen, formën e tavolinës, do ketë deklaratë të përbashkët apo jo? Formën në përbërje apo kështu edhe fizike? Edhe formën në përbërje. Pra, ka disa kushte që përcaktohen para se të fillojë negociata. Dhe në këtë rast, do të negociohet paraprakisht se me çfarë ekipesh do shkojnë dhe do mandatojnë palët që të bëjnë negociatat. Kjo është ABC-ja e politikës. Dhe në këtë rast, opozita do të rriqet pa tjetër si çdo të rriqet edhe majoranca. Dhe mua nuk më dëgjon njëri, po se e thash një mendim, prap nuk bëj keq besoj. Po të, jo vetëm një mendim, po ju përcjell një mesazh që unë lexova nga zoti Berisha, i cili është nga ata që në farë mënyrë përcakton dhe linjën e opozitës. Ai tha dje që propozimi gjerman është një bazë e mirë për dialogun. Ndërkohë, propozimi gjerman nuk flitet për largimin e Ramës, pra flitet për shtyrën e zgjedhje. Mund të jetë kjo pikë takimi pritim të Deutsche Welles. Më fal, më fal. Edhe një herë po e them që palët të dyja do të rriqen se s'bën nga pozicionet ekstreme. Nuk mund të diktojnë se s'ka as dialog, s'ka as kompromis pastaj. Dhe ajo që mënyra taktika që do ndjek njëra palë apo tjetra për të shkuar në bisedime, ose cili do jetë niveli bisedime, për shembull, mund të mos jetë niveli dy kryetarëve opozite majorancë, Rama Basha. Jo, caktojnë dy sekretarët e përgjithshëm që të ulen tavolinë, të autorizuar prej tyre që të negociojnë. Këtu nuk ka të bëj individi, se sa ka të bëj produkti. Sepse produkti, prap përfaqësues të partive politike janë këta. Dhe mbrapa tyre me siguri janë kryetarët që do t'i udhëzojnë dhe që do të diskutojnë prapa skenë, tjera, tjera. Pra me pak fjalë që të mbyllë, çështja është të bjet në parim që të ulen në negociata, të ulen në dialog dhe aty palët duhet të përgatiten që në procese si për të rriqet. Mos të kërkohet të rreqja ose realizimi kushtit si një paraprakisht. Do më thënë, unë nuk ulem në dialog, po s'da Rama do rreqet. Kjo nuk është logjik politike e shëndetshme. Por, si konkluzion, si përfundim i negocimit dhe i dialogut, të dalë kjo, që të kemi një produkti, të dalë produkti, që kemi një kryeministë që do t'jap do rreqjen, për shkak se do krijohet një qeveri tranzitore, a teknike, a çfarë emri mund t'i gjejmë, dhe do bëjmë, aty do merret vendimarrja në tryezën politike, do bëjmë 1, 2, 3, 4. Afatet do jenë muajt, 3 muaj, 6 muaj, 9 muaj, bie dakord aty dhe fillon zbatimi i atyre që është vendosur në tavolinë. Kështu funksionon politika. Po. Edhe kështu duhet të funksionojë. Unë kam një ndryshim në pozicionet në arsyetim midis të dy palëve. Po. Ka një kusht të panegocueshëm që është heqja e kryeministrit për arsye sepse vetë kush duhet të jetë zoti im, ky kusht pa ulur. Jo, kushti ekziston. Jo se e vendosim neve që apo jo. Kush dialogu them. Kush mund të jetë tërheqja? Tërheqja mua për mendimin tim do të jetë që nga një qeveri teknike ose kujdestare që derisa të rregullojë të gjitha gjërat, mund të jetë një qeveri e Partisë Socialiste. Kjo është një kryeministër tjetër që të ketë një person me që krijon një besueshmëri dhe profesori ngriti një problem shumë të madh. Kjo është një krizë dhe është kriza e sistemit demokratik. Ne institucionet partiake këtu nuk funksionojnë. Këtu kemi njëshin që përcakton gjithë linjën. Pse ka frikë Partia Socialiste ngrejë zërin në gjithë të krizë? Shikon në një zë publik prej tyre që të shprehet përveç 2-3 veta që kanë konflikt interese ose të lidhur me këtë, asnjë tjetër. E dyta, gjithë kjo parti që është një nga partitë më të mira që ka Shqipëria, nuk ka potencial intelektuale, pa diskutim të shumta. Por pse? Atëherë këtu është themeli i krizës dhe këtu është ajo që opozita thot, duke e provuar që ky person ka tejkaluar të gjitha
ato të drejtat që ka patur në një qeverisje 6 vjeçare, atëherë duhet largohet. Nuk e ka këtë kulturë, nuk e jep dorëheqjen, atëherë kjo është pjesë e negocimit. Le të vijë një tjetër. Kjo është, a do të mësohet Shqipëria të ketë personalitetin e njëshit gjithmonë dhe të vuaj këtë dhe po vazhdojmë për 30 vjet tranzicion që të rikthehet prap figura autoritare që të vendosin politikë? Ky është mesazhi dhe ajo që tha, unë jam plotësisht do ketë negocim, po jo atë kushtin kryesor, se ndryshe pasaj do kthehemi, do përsëritet 97-a, kompromiset e tjera, edhe do të kemi brenda një cikli që do ta mundojë Shqipërinë. Çfarë mund të lëshojë majoranca, çfarë mund të lëshojë opozita? Unë mendoj që ndërhyrja e gjermanëve dhe fakti që se ne po e marrim dhe po trajtohet në aspektin nihilist ose ironik çështja e letrave të hapura të Ramës. Në fakt Rama është shumë konciz dhe shumë i qartë pse i bën letrat e hapura. Po. Është vetëm një arsye vetëm. Po. Për të treguar atij që unë po pres të ulem dialog me Partinë Demokratike. Po të pres të ulemi. Se çfarë do prodhoi Tryeza dhe kush do të jenë modalitetet e Tryezës, që profesor Miloj tha me shumë drejtë dhe hodhi disa variante në loj, kjo është një çështje për tu parë. Edhe nuk besoj që ne sot mund të gjejmë se si mund të jetë kjo Tryezë. Por është shumë e rëndësishme që vullneti politik të kanalizohet në dialog politik. Pra, po ulën dialog politik me siguri me menaxhimin e këtij faktori ndërkombëtar dhe besoj që interesat gjermane dhe amerikane në Shqipëri konvergojnë 100%. Besoj që mund mos konvergonim në çështje tjetër, siç ishte kufiri Kosovë-Serbi. Por ndoshta, tash nuk e di si kanë ardhur pas takimit të Berlinit, por për Shqipëri janë 100% dhe besoj që shpeshherë kanë qenë të mandatuar nga amerikanët, që po në 2017 këtë kishim me Kalister dhe më pas. Kështu që unë mendoj që ky dialog politik është i domosdoshëm që të nisë. Sa më shumë të vonohet, aq më problematike do të jetë për Shqipërinë kjo situatë. Dhe këtu nuk është çështja thjesht e datës 3 qershor që referohet si e panegocueshme, 3 qershor, po, që është data e zgjedhjeve lokale. Ne diskutojmë këtë datë, qoftë në aspektin që është datë kushtetuese, qoftë në aspektin që është datë e vendosur në bazë të kodit zgjedhor etj. Por është data e zgjedhjeve lokale kur janë thirrur shqiptarët në zgjedhje. Dhe ne duhet të kuptojmë që çdo lloj qeverie bie dhe ngrihet me zgjedhje. Çdo lloj qeverie orëzohet, o formatohet nga zgjedhjet, nga vota. Këtu duhet shkojmë. Pra, nëse ne krijojmë precedentin që unë sot, duke qenë se kam mungesë të bazës të votimit në popull, nuk të pëlqej ty dhe bëj presione, edhe ngre 10.000, 5.000, 7.000 ku dio militant në protestat vazhdueshme, sepse nuk të pëlqej ty për kryeministër, sepse me ty kryeministër unë skuptoj asnjëherë për 1.000 një arsye, unë mendoj që kjo nuk është bazë për të riorganizuar demokracinë funksionale në vend. Pra këto dhe precedente duhet marrin fund një herë mirë pa filluar mirë, sepse ndryshe ne do të institucionalizojmë të paligjshme në Shqipëri. Dhe kur nuk të arrim të krijojmë rregulla loje të qëndrueshme, që nga sistemi zgjedhor e deri tek vota. Në fund fare si interpretohet, sepse me vot u reformatua dhe qeveria 2017 që doli. Dhe askush nuk foli gëk mëk në 2017. Pas 2 vjetësh po prodhohet kjo që po prodhohet. Atëherë, e tulen dialog politik dhe ne shikojmë se çfarë do të thotë njëri apo tjetër. Okej, Kalema. Shikoj, përpara unë doja të thosha, elektoralizmi nuk do të thonë proceste të pastra demokratike. Nuk e kam thënë unë, e ka thënë Richard Haas. Do të thonë, por duhet të kemi parasysh, për votën edhe Maduro a thotë, kanë fituar 65, nuk janë mos më kërkoni, e ka çuar vendin në një katastrofë. Ktu ka problem të sistemit demokratik. Po nuk do të vetëm në të votoj, që është baza e sistemit demokratik, për arsye sepse vota time nuk e di ku përfundon. Unë votoj për profesor Milon edhe votën time ma ndryshon ai i Durrësit dhe ma çon për tjetër njeri. Dhe mendoj në një memus. Dhe po ta garantoj që tani kanë rënë të dy palët dakord që pas ndryshimit kushtetuese të 2008-s u bën tre palë zgjedhje parlamentare, ja pan të mirën dhe të ligën e tyre zgjedhjeve me kodin me sistemin e ri zgjedhor. Tani ka ardhur vafti vërtet. Ata e vendosin njësha. Jo, është ka ardhur në mënyrë
Shikoj, erdhi në mënyrë organike kjo histori sepse pa që me këtë lloj sistemi nuk shkohet më gjikundi. Jo, më nuk erdhi në mënyrë se po ashtu erdhi. Vendi më parë është shprehur, nuk është nuk zgjodhi as Midani, as Arben Malan, as Pascal Milo. Ka dy elemente. Edhe mos shpreha që do të thotë që nuk jam më të vendosur për këtë sistem, është pozitive. Sikur se unë di gjithashtu që edhe janë shprehur dhe janë të gatshëm për ta ndryshuar. Por, po i them edhe një herë, nuk mund të ketë Rama dhe Basha asnjë ato të shprehur. Reformë zgjedhore. Nëse Partia Demokratike nuk pranon të ulet për dyshuar sistemin. Nevoja për të ulur. Kalemaj, e njëta gjë, çfarë duhet lëshojë opozita? Ndoshta nëse mund ta përsërisë në një herë. Po, domethënë sepse çështja e datës duket se do jetë një lëshim i majorancës, paktën kështu perceptohet. Po çfarë do lëshojë opozita? Edhe në atë që tha zoti Miloj, parashtroi të dyja dhe brenda asaj është një ndaj gjërat që ka kërkuar opozita që është na fillimi. Ata nuk kërkojnë përjashtimin e Ramës si kryetari opozitë, më falni, kryetari majorancës apo përjashtimin e Ramës si kryetari Partisë Socialiste, se zoti Rama ka tre kapele apo tre funksione. Ata kërkojnë dorëheqjen e Ramës si kryeministër. Dhe pse si kryeministër? Se është një simbolik. Ai përsëri do i kontrolloj, nëse do jetë, se dy modalitete do ketë qeveria kalimtare. Domethënë ose do jetë një qeveri në thelb politike me figura sinjër të politikës shqiptare, siç kanë qenë edhe disa parashtrime, disa emra që kanë qarkulluar së fundi, ose do jetë një qeveri teknike, pra e përbërë nga teknokrat, specialist fushës, dhe kjo qeveri, e cila do ketë një afat kufizuar kohe, ka një atribut të vetëm, kjo është ta qojë vendin në zgjedhje, e të cilat natyrisht parashtrohen me një kod të riformuluar, me një sistem të ri zgjedhor. Dhe jo vetëm një sistem të ri zgjedhor për sa i përket modaliteteve teknike të këtij. Pra do ketë zgjedh, më falni, do ketë votim numërim elektronik apo s'do ketë? Do ketë votim të emigrantëve apo s'do ketë? Se këto janë karaktere teknike dhe besoj në atë draftin që ata kishin punuar më parë me ndërmjetësimin e OSBE-s, kishin arritur të avanconi goxhat te elementet e karakterit teknik. Po këtu është fjala te karakteri i kodit elektoral, sistemi zgjedhor. Do kemi fjala bie një proporcional kombëtar me listat hapura siç ka Kosova, siç mund ta dëshirojnë shumë dhe nga partitë e vogla. Do kemi një majoritar të pastër, si kundër është artikuluar nga disa tjerë, do kemi një sistem mix, ndoshta jo 100-40, si që ishte majoritar korektuar 70-70, do kemi ndoshta 100 numër deputetës dhe me një senat, në vendin janë propozuar, janë hedhur disa ide, të cilat janë hedhur dhe nga partitë kryesore, jo vetëm nga faktor të shoqërisë civile apo të akademisë. Pra, ide të janë në tavolinë, ekziston premisa për një kompromis i cili do jetë atributi kryesor funksional i kësaj qeverie kalimtare, gjithashtu dhe me atributin tjetër për të depolitizuar KZZ-t, qendrat e votimit e tjerë, është një model i cili përflitet dhe ka modele plot për sëri bota, sepse nuk kemi në përshtigjet pashkelura apo vënd unik se e provuam njëra të eksperimente dhe nuk na eci me sukses. E ka vëndet tjera se si mund të jenë dhe të ndërtohen modele me tip shorti, kush do shërbej në to, mjek, avokat, tjerë, me ndoshta një incentiv financiare e kështu me radhë, mund të ketë asociuar këshillta ligjore apo jo pranë këtyre në mënyrë që të garantohet transparenca e votës. E dyta dhe më e rëndësishmja, sepse këtu vota ka kohë që nuk vidhet më në kuti, për shkak të instrument që ne kemi, të bëhet i mundur dekriminalizimi i procesit në mënyrë që së pari depolitizimi i administratës publike dhe mos përfshirje e tyre, së dyti mos penetrimi i paras kriminale në blerje të votave. Sepse gjithë thëmbra e Akilit është pikërisht kjo. Dhe siç e tha me drejtë ambasadori, rasti i Austrisë, i cili pati reverbim dhe brenda 24 orëve ra qeveria, dhe jo vetëm qeveria austriake, po pati një reverbim në gjithë Bashkimin Evropian dhe ka për të penalizuar partitë populiste në zgjedhjet e ardhshme për shkak që nuk për efekt kohe ekonomikoje nuk mund t'i shterojmë dot këtu, pikërisht sepse dhe dajnë sinjal, dhe ajo nuk ishte kapur aq qartë asnjë me zë dhe figurë, sa që janë kapur në rastin e Shqipërisë shumë më tepër. Ajo ishte një rast periferik në një vend tjetër, ai kishte lënë atë sejmenin e tij, ta vijonte bisedën pas një bisede të gjatë që kishin bërë 4-5 orë, dhe mjaftonte një deklaratë e nënkuptuar për blerjen e një gazetës më të madhe atje dhe ndryshimin e 2-3 veta, 2-3 gazetarëve s'puna juaj në atë gazetë, që të shkaktonte një tërmet të jashtëzakonshëm në Austri dhe në krejtë Evropën. E the shumë mirë, rasti i videos më fal. Në Shqipëri nuk çoi as në rrezikun e qeverisë, as asgjë. Kështu që mos prandaj jemi realitet tjetër. Kanë ikur politikanë në Gjermani dhe në Japoni për një
bilet avioni të marrë, apo për përdorimin e makinës zyrtare jashtë asaj. Kjo është rasti austriak, kjo është shumë gjashtë me rasin tonë, për nuk ndodhte e njëta gjë. Profesor, për ta mbyllur, se s'kemi shumë kohë, takohen javën tjetër Rama Basha sipas jush, ose dy palët? Jo. Të presin në një javë. Atëherë, ta lëmë me këtë, unë shpesë e besoj ato që thotë profesor Miller në prognozën e ti, edhe një javë ne do kemi nga këto kur do flasim, kur do takojmë. Megjithatë, ka qenë një debat shumë i këndshëm. Falenderoj profesor Neshën, Gjergj Kojën dhe Ilir Kalemaj, si dhe zoti Milo për gjitha këto analiza që ne ndoqim në mbrëmjen e sotme. Natën e mirë dhe mirupafshim.